përfaqëson një brez që po folin në këtë gjuhë. Një brez që ka lind me Sali Berishën president, edhe është duke po, hikur tashi me i arritur fëmijët me Sali Berishën që do të kthehet kryeminist. E kupton se çan e keni bërë si brez? Jo, më trego këtë që ka fatkeqësi. Që ti je këtu dhe merresh vetëm me Sali Berishën, s'kam dëgjuar fjalë për Ramën. Po sepse ti je një duke marrë me njëri tjetrin bor. Unë di Ramën kam çuar spak për parti politike. E kam çuar në spak. E kam çuar në spak. Ikë merr vota. Dil merr vota. I kam marrë vota. Po unë nuk marr lek si atë që marr sot. Ta thash për çfarë marrësoj? Kush ka marrë lek dhe ku? Ju pra keni marrë. Ta thash për çfarë emrat më. Çfarë më thuaj? Kush ka marrë dhe kush i ka marrë? Aman, shia, se kjo ishte keni marrë lek ju, ju jeni të kohë. Ta thash për të dhash emrat. Kjo është dëmi më i madh që i bëhet datorit pak të mbarëve që ka politika. Është dëmi më i madh që i bëhet politikës. Ti je i mbarë i politikës. Po mbase si jam, mbase jam. E vendosin të tjerë. Po nuk jem. Po mirë, jam i korruptuar. Nëse jam i korruptuar, më thuaj. Le të doli tema nga. Po çfarë më gjatë? Po ky bën dhe po jo më. Ai ka që, ai ka drejtë. Të vish në mision, dhe të fush të gjithë vetë bash. Dhe thuash që mbasaj keni bë këtë vend e keni. Sepse a keni shëtuar në vendin. Po bash, jo, ai s'ka pasur kur po se politike. Po fal kam unë që më bash. Po se zotive.